Ministri për Kthim dhe Komunitetet në Qeverinë e Kosovës, Nena Drashiç, ka thënë se largimi i serbëve nga institucionet e vendit ka sjellë shumë pasoja. Duke përmendur listën serbe si nxitëse të dorëheqjeve, ai ka theksuar se personalisht ka bashkëpunuar me këtë parti me ndikim në veri, por që sipas tij krerët e saj kanë ndërtuar murin e Berlinit si mburoj për mosbashkëpunim. Është ndërtuar një mur, muri i Berlinit. Kam qenë vetëm për largimin e këtij muri. Ne nuk kemi fituar asgjë, deklaroi Rashiç në qendrën mediale në Çaglavicë ku është mbajtur debati me temë. Një vit pas largimit të serbëve nga institucionet e Kosovës, çfarë fituan dhe çfarë humbën? Ai tregoi se me largimin e tyre kanë humbur profesionistët dhe tani po mungojnë edhe nënpunësit e licencuar dhe të kualifikuar. Ata që janë larguar nga institucionet nuk është dashur që të largohen. Nuk e di a kanë mundësi që të kthehen serbët në veri të Kosovës. Së pari ne kemi humbur njerëzit e kohën, kemi nënpunës profesionist. Tani duhet t'i kthejmë gishtin vetes dhe me sa kemi mundësi të ndryshojmë, potencoi ministri serb. Largimi i serbëve nga institucionet e Kosovës vitin e kaluar çoni një sër krizash në rajonin ku jeton popullata shumicë serbe. Përveç njerëzve në gjyqësor, policia dhe administrata dorëheqje kanë dhënë edhe 4 kryetar komunash në veri nga radhët e listës serbe. Megjithatë, kjo parti në mes tetorit ka njoftuar se është e gatshme të marrë pjesë në zgjedhjet në komunat e veriut të Kosovës, edhe pse nuk janë plotësuar kushtet e mëparshme për kthim apo pjesëmarrje në institucionet e Kosovës.